i nderuar zoti president, i nderuar sekretari i përgjithshëm, drejtues të delegacioneve, delegatë nderuar, zonja dhe zotëri. Duke qënë se kjo konferencë 51 rajonale po i vjen fu... Gratitude. Për zemër. Për të gjithë ju, delegatë të nderuar, folës, pjesëmarrës të nderuar, që keni kontribuar për ta bërë këtë ngjarje të suksesshme dhe të jashtëzakonshme. Prania dhe pjesëmarrja juaj aktive ka qenë e patshmueshme në adresimin e sfidave komplekse dhe në zhvillimin e sfidave të sigurisë me të cilat përballet rajoni ynë sot dhe bota. Gjatë 3 ditëve të fundit ne jemi angazhuar në diskutime gjithëpërfshirëse dhe kemi shkëmbyer së bashku njohuri kritike për një gam të gjërë çështjesh. Nga kërcënimet e reja të sigurisë dhe krimi organizuar, nga dikimit dhe impaktit që kanë nga krimet e mundësuara nga kibernetika apo nga krimi kompjuterik, si edhe përdorimi strategjik të aftësive të Interpolit. Këto diskutime jo vetëm që kanë nxjerrë në pa kërcënimet me të cilat ne përballemi, por edhe vendosmërinë kolektive dhe strategjitë novatore që mund të përdorim për t'i kapërcyer ato. Në zemër të sigurisë rajonale qëndron monitorimi i kërcënimeve dhe tendencave të krimit në zhvillim. Interpol, si një lojtar kyç në skenën ndërkombëtare, zotron kapacitete dhe aftësi thelbësore për të luftuar këtë sfidë. Në përmjet rjetëve të gjyrat e informacionit dhe bashkëpunimin ndërshtetëror, Interpol indimon në identifikimin e aktiviteteve kriminale ndërkufitare dhe në zbatimin e masave proaktive për parandalimin e tyre. Kjo përfshin shkëmbimin e të dhënave në kohë reale, trajnimin e zbatimit të ligjit dhe koordinimin e operacioneve të përbashkëta. Në Evropë, por si edhe në çdo vend të botës ku krimi nuk njeh kufi, roli i Interpolit është më kritik se kurrë, duke shërbyer si një mburoj kundër kërcënimeve ndaj sigurisë dhe stabilitetit rajonal. Zonja dhe zotrinj, pika fillestare e çdo nisme dhe përpjekje kombëtare në luftën kundër krimit organizuar është ndërgjegjësimi se asnjë vend nuk mund ta mposhtë krimin organizuar. Luftën kundër krimit organizuar dhe se organizatat kriminale transformojnë aktivitetet e tyre, ndërkohë që ne përforcojmë veprimet tona kundër tyre. Dhe për këtë arsye, parandalimi dhe lufta kundër krimit organizuar janë dy shtyllat kryesore të strategjive kombëtare dhe ndërkombëtare të sigurisë. Në përmjet një qasje të bazuar në të dhëna dhe analizave të thela, agjensit e zbatimit të ligjit mund të identifikojnë modelet e sjelljes kriminale dhe ndërhyjnë për para se këto veprime të bëhen kërcënim serios. Kjo përfshin përdorimin e teknologjive të avancuara për monitorimin e komunikimeve dhe transakcioneve financiare, si dhe bashkëpunimin e ngushtë ndërmjet agjensive të ndryshme për të shkëmbyer informacion në kohë reale.
Kapërcimi i sfidave në luftën kundër krimit të organizuar kërkon përkushtim të palëkundur dhe një qasje të unifikuar. Si që thash edhe në fjallën hyrëse disa ditë më parë, një përqasje të unifikuar. Kjo dhe të thotë që të gjitha aktorët e përfshirë nga zyrtarët vëndas të zbatimit të ligjit, deri të organizatat ndërkombëtare, si Interpol, duhet të punojnë së bashku për të zhvilluar strategji të përbashkëta dhe për të ndërtuar një front të fort kundër atyre që synojnë të minojnë sigurinë dhe stabilitetin e shoqërisë evropiane dhe globale. Në këtë kontekst, më lejoni të përgëzoj edhe njëherë Interpolin. Që edhe pse është një organizatë e vjetër, mbetet akoma dhe gjithmonë e re. Plot me energji e freskët, fal inovacionit dhe vëmendjes së pafundme ndaj zhvillimeve dhe tendencave kriminale bashkohore. Dhe ndërsa po flasim për inovacionin, lufta kundër krimit kibernetik duke adresuar në veprimin e tij me forma të tjera të krimit si terrorizmi, krimet kundër fëmijëve, mbetet një nga sfidat më të mëdha të kohës sonë. Në epokën digjitale, krimi kibernetik është bërë një nga sfidat më të mëdha për sigurinë kombëtare dhe ndërkombëtare. Ky lloj krimi nuk njeh kufi. Dhe shpesh është i lidhur ngushtë me forma të tjera të krimit të organizuar, si terrorizmi dhe krimet kundër fëmijëve. Krimi kibernetik përfshin një gamë të gjerë veprash kriminale, nga vjedhja të dhënave personale deri te sulmet kibernetike, që synojnë infrastrukturën kritike të një shteti. Këto ndërveprime jo vetëm që shkaktojnë dëme materiale, por edhe krijojnë një mjedis të pasigurt për qytetarët dhe mund të çojnë në shkelje të drejtave të njerëzit. Terrorizmi, i cili shpesh financohet dhe organizohet përmes rrjeteve kibernetike, është një tjetër kërcënim i madh. Terroristët përdoren teknologjinë për të rekrutuar anëtarë të rinj, për të përhapur propagandën e tyre dhe për të planifikuar sulme. Aftësia jonë për të luftuar këto krime varet nga shkaftësia, ekspertiza jonë teknike dhe partneritetet ndërkombëtare. Diskutimet këtu kanë përforcuar nevojën dhe një qasje të koordinuar dhe me burime të mira, sepse ndërhyrja në kohë dhe përandalimi komunikimeve të tilla janë thelbësore për të luftuar këtë formë krimi. Dhe në emër të qeverisë time, do të doja të shpreja gatishmërinë për të rritur asistencën tonë dhe gjithashtu buxhetin në mbështetje të asaj çfarë Interpol bën. Të nderuar pjesëmarrës, të gjithë jemi të vetëdijshëm që për sa i përket sigurisë, të gjithë syt janë te ju. Por nuk mund të neglizhojmë domosdoshmërinë që secili të bëj pjesën e tij. Në këtë kontekst, unë besoj fuqishëm se Shqipëria është një aktor i dukshëm në rritje. Si edhe vendet e Ballkanit Perëndimor dhe Europa Juglindore, siç përmenda edhe më parë gjatë ceremonisë së hapjes, ne do bëjmë disa ndryshime për një ligj të ri në policinë e shtetit shqiptar dhe gjithashtu në zyrën e rikuperimit të aseteve, që për ne është një instrument i madh për të gjurmuar krimin e organizuar aty ku ka më shumë peshë. Dhe ju e dini më shumë se unë që ju jeni ekspertët dhe unë jam studenti, që kjo është mënyra për të luftuar krimin organizuar, për të shkuar tek kasetet dhe të paratë e tyre. Në anën tjetër,
ne do të vazhdojmë fort bashkëpunimin tonë për të ndërtuar besimin nga publiku, duke luftuar pandëshkueshmërinë dhe duke sjellë përpara drejtësisë të gjithë të arratisurit. Dhe jam mirënjohës çfarë kemi bërë së bashku deri tani. Në muajt e fundit, duke regjistruar numra historik të këtyre të arratisurit që janë arratisurit pra kanë ikur drejtësi për vite dhe për dekada. Dhe kjo po ndodh vetëm për rolin dhe koordinimin ndërmjet agjensive dhe agjencisë si Interpoli. Të nderuar pjesëmarrës, në mbyllje dua të theksoj forcën që ka bashkëpunimi jon. Lidhjet që kemi forcuar gjatë kësaj konference dhe angazhimin që kemi krijuar gjatë këtyre diskutimeve, të cilat do të shërbejnë si themelimi jon për forcimin e bashkëpunimit tonë të ardhshëm. Na lejoni që të ndërtojmë në këtë moment duke krijuar një shpirt bashkëpunimi dhe mbështetje të përbashkët. Gjithashtu shpresoj që sigurisht do largojnë nga Shqipëria me një pamje dhe memorie shumë të bukur për të. Dhe gjithashtu shpresoj për ato që do largohen drejt për drejt pasi të mbaroj konferenca, është një ftesë e hapur nga ministri, nga drejtori i përgjithshëm, për të ardhur dhe ta vizitoni privatisht vendin tonë të bukur. Sigurisht do jemi guida juaj për këtë. Ashtu si të shkruhet dhe në ADN-n tonë, që shtëpia e shqiptarve i përket Zotit dhe të ftuarve dhe miqve të saj. Nuk duaj që kjo konferencë të përfundoj, pra, po si që më tha nga protokolli, ju e dini diferencën ndërmjet protokollit. Këtu deklaroj që konferenca e 51 rajonale evropiane e Interpolit është e mbyllur. Ju faleminderit shumë dhe mirë se ardhni në Shqipëri përsëri.